Mirë se erdhët në kanalin tim në YouTube. Sot me ju miq të nderuar do ndoj një recetë të një ëmbëlsire e cila përgatitet për ditën e verës në Elbasan. Kjo është një ëmbëlsirë tradicionale ditës së verës e cila ka filluar që të përgatitet dhe në shumë vende tjera në Shqipëri. Pra ka filluar që të praktikohet dhe në vende të tjera. Përgatitja e tyre me një kohë pak më të gjatë, ku është e preferuar që të gatuhet nga dy persona, sepse nevojitet një kohë shumë e gjatë për përzirjen e gjalpës, pra do të shihni video në vazhdim, besoj se do ju pëlqejë. Në fillim, kur përgatisim bullukumet e Elbasanit, marim një lukë të gjelës me hinë, hinin besoj se të gjithë e dini, dhe ja hedhim një gotë të ujë, dhe kështu pa e lëvizur enën, që hini të bije në fund të enës, pra të firohet, dhe më pas ja marim atujin e pastër dhe i përgatisim bollokumet, do me thonë e lojnë për 3-4 orë një natë varësirë se sa keni ko, gjeri sa ti dale uji i pastër, do me thonë nga hini fitohet uji i pastër, ndryshe njihet kjo mos si finë. Ash hiri ka firu në fund të enës, do me thënë, ka shku dhe na ka ngelur vetëm uji i pastër, pas 6 orëve, dhe kështu me shumë kujdes e largoj dhe hedhi në një filxhan, gjithsej për ballakumët do të na nevojitet një filxhan jo i mbushur plot, me fij, shumë kujdes vetëm pjesën e sipërme, si e shihni. Pas e kemi largu uje, atëherë filloj me përgatitjen e ballakumëve. Kjo është pjesa pa nevojshme, mund të hedhe. Tu kam 300 gram gjalp të shkrir, të cilet pas shkrirjes, ja kam largu gjatë shkrirjes, do me thonë, gjithë të shkumën e formuar sipër, dhe lësh pak të ftohe, do me thonë që të bëhet i vakt, dhe më pas filloj me përgatitjen e ballakumëve. Tash gjallë pash ftohur si që shifni. Në fillim e hedhim në enë sheqerin. Këtu kam 500 gram sheqer. Mund të përdorni sheqer pluhur, por dhe sheqeri kështu në kokër mund të kryj pun pasi gjallë pa është nxehtë, sepse me gjallë për në ftoft me një kohë më të gjatë, do me thënë për përgatitjen e ballakumëve. Tash filloj me përzirjen e ballakumëve. Zakonisht ballakumët kur përgatiten, duhet të përgatiten në një enë bakri, për pasit në momentu në nuk kam enë bakri, duhet përdori enë kilqi dhe duhet me lukë që të përzihen vazhdimisht për 30 minuta 35. Luga duhet shkoj vetëm në këtë drejtim dhe të kapët në kështu si që kam kapur unë dhe vazhdimisht duhet që të përzihet gjeri sa të formohet një shkumje trashë. Kanë filluar vetëm se të marrin formën ballakumët, mi po nevojitet e ndë kohë gjatë për përzirje. Gjatë përzirjes mirë është që të vendosim doreza, sepse s'ku që ndurët nga përzirja. Me mikser nuk u zonë asesit të përgaditën, kjo është mënyra tradicionale, në këtë mënyrë dhe i përgadisë. Mu ka ndoshur rreth 35 minuta për me formu këtë gjengje, gjolpin. Tash ja hedhna firin, se e largum në fillim, e përzi. Dhe më pas të fillojmë që t'ja hedhim vezët. Përzim rreth 1 minutë, pak më pak, gjeri sa firit të kalojmë për të gjithë masën. Pra unë kam përgatitur gjysmën e brumit. Brumi i plot tash me 500 gram gjallë dhe 1 kg sheqer, po për mua janë shumë, vetëm gjysmën. Tash do filloj t'ja hedhë i vezët, mi po vezët do ja hedhë nga një. Dhe do i përzi përse cilën vezë, rrëdhë 2 minuta 3, shto, në një të në mënyrë. Shtoj dhe vezën tjetër,
Dhe kështu në mënyrë të njëjtë bëj përzierjen e gjithë vezëve, duke hedhur një nga një dhe duke i përzi, kështu për 3-4 minuta për secilën vezë. Pasi mosës ja kemi shtu gjithë vezët dhe i kemi përzirë kështu mirë, ja kemi hedhur njërën pas tjetërën, atëherë ja shtoj mille, në fillim ja shtoj 2 lugë ruri, mil gruri, e përzi milin e grurit, mil i grurit nuk është pa tjetër që t'i shtohet, do me thënë, këte ja shtojmë që balakumët mës të hapën në tepsin gjatë pjekjes, dhe tash fillojmë që t'ja shtojmë milin e misrit apo të kolomoj, këtu është mili im, që ose nuk është të kjo mili im, të atëhere sitni, e bëni sitjen që t'ju dalje mili jemt, ja hedhin pjesë pas pjesë, këtu kam 500 gram, por ndodhë që të shkoj dhe njëherë dhe më shumë, varët nga malsia vezëve, përzi në kështu dhe ja shtoj mili, tash fillon që të bëhet një brumi trash, dhe të nënkurcohet brumi, pra duhet të formohet një brumi ngjitur që të ngjitet për duar. Mua mu ka ndashur rreth 600 gram për formimin e brumit të ballakumëve. Si që shifët është në formu një brum i ngjitur. Dhe tash vetëm do ja japim formën ballakumëve. I bëjmë duart me vaj dhe ju japim formën. I kemi bërë duart me vaj dhe fillojmë që t'i japim formën ballakumëve. E marru në një tepsi dhe vendosim një letër për pjekje. Por receta originale është që ta lyjmë tepsinën me vaj dhe mbi tepsi të hedhim mill të kolomojt ose të misrit si t'i themi. Por mos me qitë shumë punë, do i bëj kështu në një letër për pjekje. Ajo është të, ato të cilat nuk kanë letër për pjekje përdorin atë mënyrë, sepse nuk largohen më pas nga tepsinja në qovë se nuk i hedhim mill të kolomojt tepsis apo nuk e lyjmë me vaj. Mi po tash do e praktikoj me letër për pjekje, do i jatë formën. Se shifës shumë letë i për të forma, e të mpak. Kur t'i vendosim në tepsin, lanë hapsin njona nga tjetra, sepse gjatë pjekjes do hapën dhe nuk kanë nga të shkoj brumi. Nën ballakume do vendosim atë tepsin. Nga ka ngellur dhe pak brumë, si që shifim, për 2 ballakume do i vendosit e kjo tepsinja, të cilën e kam lyur me vaj dhe i hedhe një mistrit. Pra do i demonstrojë se si në 2 mënyra praktikisht. Pra do na dalin këtu 2 ballakume. Dhe tash ballakumët janë gati për pjekje. Ballakumët i kanë fund furrë nxehtë 180 gradë. Do t'i pjekje rreth 30 minutave. Ballakumët janë gati, i kam larguar nga furra, i lojmë vetëm se të ftuhen dhe më pas janë gati për servim. Ballakumët janë gati për servim pasi që janë ftuhur. Ta provojmë dhe një si ka dalur, duken shumë të mira, janë shumë të shkrifta në mbrenci, besoj se kanë ju pëlqy gjovë se i përgatitni. Të gjithë ju që e shikuat këtë video ju falim deri. Miru ta kofshmi në receta tjera tradicionale.